Mirëmbrëma miq të spektrum. Në emisionin e sotëm, unë kam në një bashkëbizedim interesant edhe njëkohësisht njohës piktorin Fatmir Juka. Ai është sigurisht një nga piktorët, sipas meje, gjithmonë më të talentuar edhe në fokus të prapë sipas meje të modernitetit po dhe kombëtares, më të mirë që mund të bëhet në kohën e sotme. Ai është edhe përgjegjësi ose drejtori i galerisë së artit në Shkodër, por kohët e fundit ai kishte një ekspozit, hapi një ekspozit i ftuar nga drejtuesit e kulturës në Ulqin, një ekspozit të tij personale. Dhe pikërisht për idetë e tija, për ekspozitën personale, njëkohësisht edhe për galerinë e artit në Shkodër, unë i mora një intervist, të cilën do të ndiqni mas fjallës time. Në pjesën e dytë, në atë cikël që unë nuk e ndërpres as njëherë, të monumenteve të kulturës, kalave, rënojave, kishave, gjamiave të vjetra, pjesës antikitetit, pjesës e mesjetës, pra të një spektri të gjërë të trashëgimisë sonë kulturore, të cilën gjithmonë në kam nën kujdes, isha në kalane Kaninës, ajo pjesë e balkonit të mi gjirin e Vlorës, edhe mi Vlorën vetë, mbi Aulonën edhe mbi Orikun, e cila është jo vetëm një kështjellë me histori, po edhe e bukur ta vizitosh. Kështu që në emisionin e sotëm keni intervistën Fatmir Juka, piktor edhe drejtori i Galerisë së Artit, dhe pastaj në pjesën e dytë do keni kështjellën kalan, historinë e Kalas Kaninës, historinë e Vlorës në përgjithësi, në antikitet, mesjet edhe afër modernitetit, po themi deri kur Kalaja Kaninës ishte akoma ajo pjesë e rëndësishme e balkonit të Vlorës, e cila kishte në zotrimin e saj Vlorën, vet Kaninën, po themi lumin e Vlorës, Shëshicën edhe atë areal të jashtëzakonshëm patriotik edhe shumë të bukur siç është Vlora. Ndiqeni emisionin. Përshëndetje miq të spektrum. Jam me mikun tim edhe piktorin, po edhe kolegun e më dikurshëm, Fatmir Juka. Ai ka bërë kohët e fundit një nga ekspozitat e tij, por këtë ekspozit e ndryshme është realizuar në Ulqin. Edhe për njëri për ta pyetur edhe për përgatitjen, si lindi ideja, kush e ndihmoi, impresionet edhe çdo të thotë bësh një ekspozitë jo thjesht jashtë Shkodrës, po them jashtë vendit, po në terrat ku ka shqiptarë tjerë ose në Ulqin. Drejt. Mirë se gjeta herë, faleminderit për vëmendjen e bisedë. Mendoj gjithmonë një dashamirës dhe një njëri afër me zhvillimet e kulturës dhe me njerëzit që kanë përfshim thënë me këto ujna. Për këtë unë të falemërët, dhe më thonë. Ekspozita e Ulqinit, unë të ta kisha silësu si një ekspozita e jeme e parë për dy gjona. Unë kishte dy të parë me nësaj. E para sepse ishte një ekspozit personale që më ndenë jashtë kufive zyrtarë të Shqipnisë, me thonë me disa punë të mija, dhe e para për konceptin edhe idejnë që kishte ekspozita këtë herë. Normalisht ku mundua propozimin në qenëra e për kulturë e Ulqinit, ishte dhe unë i vasaj befasum, a që edhe nërkohë me shumë përgjithësi, dhe me thonë. Sepse unë besoj se duke i marrë gjonat me shumë përgjithësi dhe me shumë angazhim, atëherë besoj që në fund, pasi ti e realizu, mendoj se ka vazhdon maksimumi edhe kam mundësinë pretendu përsëri ndaj vetes, do të them. Si ardhi ideja ftesë, edhe mund për disa kohë më najti shumë enigmë, do të them se si kishim rritë deri te unë, jo se unë nuk kam ekspozuar që ishte treta herë që Nuk është hera parë, po jo në njërë personali, në njërë kolektive, po. A, qartë. Në kemë me disa kolektive, piktore dhe skulptore, qytetit Shkodrës, në eventet maja që i pa pasë Ulqini, po kjo tërë ishte solo, do më thamë.
dhe doli që drejtori i atijshëm, Musa Hoxha, është kolegë jemi, ose kemi qenë bashkë student në akademi. Në akademi. Ai ka qenë për balet, nëse më isha për të artet figurative. Dhe e bukur kësaj ishte se po shoh për ditë që po ndodh një fenomen që brezi jon po rilidhet edhe një herë edhe se më qëndrën në skenën e zhvillimës po me të njëjtën frymë, me të njëjtën pasion si që ishim në akademi kur ishim student. Kjo ishte si thosh kontakti i parë që ndodhi. Pra, ishte një farë referencë të një farë prezencë të atje që nuk me bani totalisht të pa të pa njoftën. E dyta ka të bëjnë me konceptin që kishte ekspozita. Me titullova Gjubleta Entropia. Sigurisht kishte një tematikë? Po, absolutisht. Një tematikë që unë për hirës vërtet s'kam nështë ami 10 vjetë që e hullëm tojë. Në mënyrë të pazashme në dhe meje, duke majtë shenjime, duke vizatu disa bocete, disa skica, duke i bërë komentet për kasi gjithë se cilës. Po konsiston kjo të shtë? Për gjithë ata që që tush njofen e dinë, që jo në kam punu një institucion tjetër të kurë, si që ishte muzeo, historik i Shkodër, s'kam pas knatësime të me ranë kontakt me shumë gjana fantastike që i ka kultura jone. Nërë taj është pjesa kostumografisë, si më ka tre hekë shumë. Në është ta, jo vetëm sa është një punë artizanale me dorë, po sepse ka dhe një ka i gjendje shumë të malë të fantazisë kërjuse aty. A është shumë tërheqëse, edhe në qëmë se në, po thëmi Europa, historia artit europian, ose botës e një barak, ose një rokoko, në kuptan në zhvillimit të tynë artistike, unë mendoj se pjesa jonë kostumografike e ka këtë element. Normal. Në thëmë, pjesa jonë kostumografike dhe gëdhënjet e kanë këtë nuancë të të... Për një barak vërtet një kemi nërveshje. Qa. Dhe interesante ishte që të gjitha kostumet, qofshin kostumet e gjitha zonave, përmajnë disa elemente që nuk janë të rastishëm në funksionet e dekorit, ose disa shenja. Kur shohim një veshje, një kur e shohim e të veshje është një status, e cila fillon me komuniku. Qarë. Dhe transmiton kodet nëryshme, distancat nëryshme, mardhonjet nëryshme, por kur kjo veshje është e pajisur në disa kode të qëndisuna, atyre duhet më nalë me nuk pak cilë është kuptimi të një kodeve. Nga vinë këto. Edhe kjo kemë pytja parë që mu me, si thonë, me lini edhe përdore një shprejtje o nërë dhe Vinci që thote, unë nuk mësoj për të vizatu, unë vizataj për me mësu. Kjo. Dhe shpesh herë, jem fokusu të Gjubleta. Nuk di pse, në disa gjana nuk kanë edhe një formullë pse duhet me... Vinë, instektive. Vinë tjilë, dhe me thonë. Gjubleta kishte disa shenja, që hiqja ato shenjat simetrike, dekorative simetrike që përsritën për efekt në myll, të ushtë e ekuilibrën në superfaqen, në mes të ty një ka disa shenja që nuk ishin as pak në zakonshme. Dhe unë nuk kam bërë gjatë tjetër nësë i kam marrë, i kam shkëput në kontekst i parë, i kam vizatu dhe i kam gjithë analogen naturale. Dhe me delë të shpesh që aty kishte forma antropologike të njëriut, kërësisht femenës, sepse do të pranojmë që është produkt i durve dhe i menë dhe i fantazisë femnore. Femnore, apo, më të thonë, por që ka të pasirumin e të në përmes këmine shenjeve, jesë zekoni shumë elemente ku mërë pjesë, vetëm mashku, pra burri, mashku dhe më thonë, por e gjithë praktika jetës. E gjithë praktika jetës për diqme, duke fillu nga, që tush, nga bestet njëtë, nga të temet, nga fetishizimet e nëryshme që kanë për pra nga veshja dhe shumë lodhive me forca hynore ose me forca magjike, do me thonë, por në një korrelacion ose një mardhane shumë të drejt me sistemin e jetës, me bujqësin, me plektorin, nga e sa ishin zhvillu me këto, do me thonë, edhe diçka tjetër me sistemin, nuk du të egzageroj, do t'jemi shumë kujdesshëm këtë pikë me sistemin universit, me referimet ndaj yjore, po kjo është gjë e mifit.
Normal, po tjetër. Sepse ato kanë studiu shumë, e pra, jeta empirike, përvoja, e ka studiu shumë efektet e natyrës, pra raportet e lëvizjes hyjë dhe të hëndës, pra raportin me qilën, me universin e kanë studiu atë shumë, sa kanë rregullu edhe gusin, blektorin, edhe nga herë, edhe marrëdhëniet ndërpersonale. Ka qenë sistem referimi. Ishte një sistem referimi. Kjo që po thëmë, nështë ta më kashtë një gjarë, edhe besoj që sesh gjarë, sepse ka shumë etnografë që imrojnë këto ide. Po unë do të duhet ta thoja për çështë referencë. Kjo ishte, si më thanë ajo, manitja e parë, manitja e parë. Dhe kuptova që këto shenja nuk janë aty vetëm thjesht për të rritë sensin e ekuilibrit estetik ose të bukurisë, por janë me transmetu disa momente që janë pak enigmatike dhe sidomos kur shtrihen kohë, këtë marrë një forcë komunikimi shumë më të madhe. Exact. Dhe, për shembull, janë disa piktura të që i veçojnë është bara e druve, për shembull. Ose burri duke punu arit, të tila unë i kam spërthy, ose kullat e gjarë për i shpis. Janë të time që i ka marrë dhe në ditë tonë. Kjo, si të është janë shenjë, janë burë të kufinit të këti sistemi, që unë qujtë entropia. Është një makrosistem i cili përbohet nga një mikrosistem, nga mikrosisteme të vogla, të cilat kanë një shumësi informacionit në natyrë, lëvizin dhe e mojnë gjallë këtë makrosistem. Për në ju në quaj entropia. Entropia është një term që i vjen nga termodinamika, faktikisht. Dhe më erdhi, si më thanë, nga një, për hirë sinceritet, më erdhi një diskutim me një artist e spanjohet, më thanë, ajo, po diskutoshëm një punë të mija, dhe ajo ma qyri dhe sikur është një lloj entropie, po i thash shkretë sakt, ma cilësove dhe me thanë saktësisht, dhe më lejoj thash ta kemi thash këtë gjë, po problem dhe me thanë, dhe se lidhe e me termodinamikën dhe me thanë është pak e largë, por në koncept kjo ishte ajo që në ma përfshirë totalisht, si më thanë, e kornizoj onin filozofike dhe e për ligji dhe e fuqizon idejnë që bota ose e kalura e jo, dhe më thonë, përbohet me një sistem që ka funksionu, shumë referencial, me marrëdhënie, jo vetëm me jetën e përditshme, po me gjithë kompleksin e natyrës. Pse e në alion të shtjetë dhe bëjnë një presje? E gjitha kjo që në ovë, në ovë me një fushë të zezë. Background zi ose sfond të zi, kompleta është të zez. Qaj kanë zi e? Qaj kanë zi e të zez? Kjo ishtë të shimu ajo që me shkundi, edhe më bani me thy një tabu që është nërtu në mënyrë skolareske ose institucionale me kalimin e kohës. Që ne jenë mësu gjithë mund që duhet me vizatu mjë të bade. Qa? Ose duhet një sfond i bardë që me ndalë bojna cipër, të më thonë. Të bardhën e ka linja, kërësisht, të më thonë, si sfond për me hellë gjurëm të saj, linja botës, fesë. Ana për endimore, nuk mund të themi se nuk ka sfond, por e nërton sfondin në një sistem më konkret, si që është sistemi skulptural ose vëllimor 3D, të më thonë. Piktura në shkollat e përëndimit u frëmëzu nga skulptura dhe nga arkitektura, kërësisht. Pra nuk e se kishtë një sfond fillestar, që se mund t'i referohme këshu me vullin e parë. Nërse të këshqiptar, po thime një tre shëgjimtar të kulturë i lirë, fix të shqiptar, një gjenë zezë. Edhe zeza gjithmonë është fetishizu, sa është vesh me idejnë që është diqka si cilët du t'i rrim lakë, në kuptan atë. Mirë po, në këtë sens, unë të dëlluve që e zeza nuk është problemet. E zeza është nuk është kufi. E zeza është një mundësi. Exact. E zeza nuk është kufi një fundit, po është kufi një fundit drejt dritës. Edhe kene e rastet sot dush. Albet, pra aty ku zhvillohet më tepër, do të thënë kjo kosmografi, kanë për kufi qiellor dhe tokësor, malet edhe qiellin, domethënë natën e cila është i zi, sepse universi është i zi faktikisht. Ne ditën na bëhet
bojqeli ose i triqëm nga atmosfera. Nga atmosfera. Normal. Po faktikisht është i zi. Qartë. Ne e kuptojmë se është i zi sepse janë yjet në të. Normal. Zgavra e synit është e zezë. Mendi kur vjen drita në përkthimin e figurës. Normal. Kamera fotografike. Vetë universi është i zi. Universi është i zi. Dili i vjetë e nërëqojnë, po dhe kamera që po filmon një dashi është, nuk i të parim është në tu. Absolutisht. E që të shim, ajo, fillon dashi e lidhesh nërëqë me magjin e këti momenti. Po që kanë nëllë me këto njerës, që kanë kuptu se e zeza është një mundësi për me shkru. Dhe një shkru, edhe... Me vu, ndryqim e në vite. Në fillon, në nërëtu në vite. Qa, qa. Të me thonë, kjo për mua është diçka që ja vlen për ta, për ta manë konsideratë për ta vlerësushën. Dhe për mua zeza nuk është më problemi. Për mua zeza tash është zgjidhja. Dhe mjafton të referohesh për shef që përshan që Gjubleta ka gjitha për dekore me gurë këshu të prodhum ose me elementet me nafshin. Lucidam, dhe që që ndojqoj, të reflektosh, exakt. E fillon edhe krijon një volum, krijon një strukturë madhe, të pastaj kur kjo strukturë fillon e flet me disa shenja çuditshme, kemi bën një sistem. Qartë, qartë. Një sistem që ka funksionuar. Dhe kjo tash e përliç titullin entropia. Pse është sistem? Do të thotë nuk është diçka që është e shkputur nga bota. Nuk është e shkputur nga bota, dhe kjo tregon se është e veçantë nga bota. Dhe më thonë, nëse në trehun global, ne do kishim ndalë tash me atë që ka ndërtuar që nërtojnë për ditë bota, nuk kufrojmë një gjatë të rejë sepse është e bame. Unë jam mendim që duhet me hëllë diçka tonë. Exakt. E që më duket si shumë avantgardiste, si shumë futuriste, ose ka shumë njerëz që nuk mas jetë në dakord me këtë gjatë, unë jam dakord me një diçka që për mu, në zezës duhet kemi fobi. Dhe në që se ka një moment në historinë tonë që ne kemi thyrë një tabu, një institucion, ose pak të në këshu në është transmitu në edhe i tash, va që vetëm i bardhë duhet me fillu me, këtion, ose me nërtu grafiken klasike, një që jo, është të dhe më ryshe. Dhe ne i kemi ofru diçka tjetër, ose me ndonë pak të nëse i kemi ofru diçka tjetër. Edhe në këtë prizë, unë kam nërtu pas taj gjithë ekspozitë. Sa pun ishin, Fatmir? Atëherë, kam qenë, unë kam qëvotje 31 pun, pa qka se kam ekspozu 29, e për efekt një sistem organizimi, të më thonë, është ndamin e 3 cikle, është cikli, e si tush, bocetet e para të këti, të kësoj që i sa punë për nëna, pastaj është cikli i dytë me piktura që është akrilik, teknika akrilik në kanavac, të me thamë që quhet Gjubleta Entropia, dhe cikli i tretë është shenja nërpetka. Ciklin e tretë shenja nërpetka kam pas mundësi me ekspozu dhe në Tiranë dhe njësa vjente tjera. Po këtë trija përmrella ishin në një, sepse me i për diqka, po thonë, sepse këtë të zezë, ne nuk është se e kina vetëm të këzonet ku vishën Gjubleta. Jo, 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 në qytet, e pa, absolutisht pa. Po të shumë kostumet e burrave, të grave, krahullet, jelekt, gjamedonet, kanë sfon të zezën. Por që fësëm lejon, është pak edhe një jukë. Jo pak, po është shumë një jukë. Në zonën e Korçës? Në zonën e Korçës, po, shumë drejt. Që veshën e tyre kanë me një të zezë të praruar, po të e një të ka di fejtë. Por që është zezë? Po. Bile në dinit e mija, që dhe mos nga të gjimija e nanës, jo vetëm Dabla, po është një pjesë e male, e gjitha se zonës e jukë, më falë për ndërhyrje, se jukë lindjes, po të nejemi, e përdore në mënyrë fantastike, dhe është në një mënyrë nuk është se gjanë në Gjubletën, se sa kanë përthuaj të njëti mentalitet të asaj, të asaj ndryqimit mitë zezën, se punën mitë zezën, ku vjenë pastaj edhe drita. Ju e shpjeguar shumë mirë atë krijimin e dritës mitë zezën. Në djenit e mija, sot ka edhe piktorë që me sfondin e zi bëjnë mrekullira, pastaj mund të vizatojnë dhe mund bëjnë edhe gjëra të tilla. Në fakt, ju thatë përmend edhe ciklikën po të themi, e kësaj ekspozite, gjithmonë me këtë pas me mendim, ekspozita ka një ide për çuse e cila është realisht edhe për, si me thamë, për telespektatorin.
Çfarë ke dashur të thuash atyre që shohin dhe që janë edhe publik që vjen edhe shikon në mënyrë empirike po themi, por edhe publiki që është më i specializuar. Që kam dashur të them, te kjo ekspozit ka dominojnë dy ngjyra. Më thamë është zeza dhe kuqia e dheut. Ose dy ngjyra ceramiks. Qartë, ose dëshirim. Ajo që unë thelpsisht kam dashur të ose kam pas nevojë mi thon, është që diçka e mbetet shumë e rëndësishme, lidhja me momentin e parë, me origjinën, me tokën, me si thuaish me ato struktura të jashtme që po janë një të kohë janë struktura to, struktura tona të mbrojtshme. Këto janë elementet të thepsore, qëndësishme. Dhe ne nuk kena pse i distancojmë ose i mojmë në lërgë ose i shpërfillim për hir të modernizmit. Por janë struktura jonë bazike. Dhe është një gjuhë e jona, e cila është ndërtuar me këto dy me këto dy ngjyra. Folk epiderma jo, ne do të thotë që folk epiderma, domethënë jam krejt dakord edhe me këtë që thotë tamë folk epiderma, por në momentin që ne ndërtojmë gjuhë, qoftë ajo gjuhë shajesh, edhe pse mund të jetë pak arkaike, në pamje të parë, sepse ma e volumën e gjithmonë është gjuha e shprehën, gjuha abstrakte dhe më thonë. Kjo të regon që ka një sistem funksional. Normal, pa tjetër. Dhe për këtë një duhet... Dhe funksional për i kod gjatë. Për i kod gjatë dhe ka rujtë. Normal. Të me thamë, edhe noshta vazhdo në rujtë dhe ne nuk i kuptojmë. Po, një moment kur shëshnia ka tendencën me shpërthy, në thashtë supernova, me dalë për një qenë arsye nga bazamenti, aty ku do shkojnë, gjithmonë kam e kërku me u rikthy pikës parë. Qartë. Unë krejt thjesht kam dashur mi thonë njerëzve ose aty në shqip, këto i kemi, këto t'i mbajmë, këto na duhen, dhe besojmë se këto janë të vërteta. Unë i besoj patin se këto janë të vërteta, janë disa të vërteta që janë të tona. Dhe nuk është hiç problem për mendimin tëmë për mi thonë. Këtë kam dashur mi thonë. Fëtë njerë, ne jemi miqë të vjetër, kemi punur bashkë, kemi po intervistat bashkë, biseda, ama të ndryshme. Por, në kohën e sotme, si të mësë arti po dhe piktura në mënyrë të veçantë, sa tentojnë një substancialin, ose të tërpsorin edhe sa tentojnë për mi, si më thanë atë që quhet si përfaqësore, edhe që me thanë të drejtën, nuk duke si kur bërë nga një zhurë më tepër, si kur tenton, të tenton e jo më tepër, edhe unë po eksagerohen dhe në qiko, si kur kuna përgën që të heqen dorë nga thelpsoja. Ti si përdorë të dyja, si i ke të dyja këtë? Ty djarë shumë e drejtë, praktikisht. Atyre duke të përdorë një zhjide taktike, po është kuptaj, dhe me thonë. Normal. Të thamë, ideja është këtu. A shumë e vërtet që një jetojmë një epokë konsumizmi, në thamë jemi në nivelin e që të ushe kulturës të ambalajit. E më thamë jemi të provokum shumë në dukshmëria, në reflekse, në gjizhullimi, dhe me thamë, por që jo të në herë të vinë me tendencen ose vinë me mënyrën e sinqertë që me në rëgullu ose me në përmirësu cilësin e jetës tonë. Normal. Sepse ne zdu të harrojmë këtë që jena target një qëllimit një produkti. Qa, normalisht. Kjo në banë me pas me në mësim, sepse gjithmonë ajo që vetë në pikpyte janë eksistenca vlerave, të me thonë. Dhe për mi rezistur të anti sulmi, është shumë mirë që atë kodin që një po fliqin, thjesht me e përkëthy, thjesht me e përshtat me këtë loj sistemi që është në funksion. Normal. Të me thonë. Pra në qëse unë qoj të qka pigmente, po thejmë e kështë, të historisë ose të kulturës tradicionale, të ta serviri paka shumë me gjuhën që flitë të ashtë, është totalisht e pashmangshme, sepse për nëshë do të kalojnë në monologët. Normal. Dhe, por, ama, produkti që unë qoj,
mund të ketë si ullin e ambalazhit, po përmbajtjen e ka diçka tjetër. Qartë, normalisht. Edhe më thënë, kjo është përmendimi i tij është e vetmja mënyrë se do të tregun e shijeve, tregun e këtyre specieve. Imagjinoj të shih vetë në një treg të madh ku shiten erëza. Mirë tipologji. Edhe ti do spikosish me njënin. Po, po tjetër. Edhe duhet vaje edhe interesante. Duhet vaje edhe interesante. Gestikulacionin po që duhet tjetë, ana formale duhet tjenë tila. Kjo është e pashmangshme, kjo është e pashmangshme, sepse nuk ke mundësi, duhet dalim nga koncepti indigenit, si me thëmë e kenë krenore dhe indigenit, nuk nuk kërë. Me si një bote cila edhe lufton globalizmin edhe shkon për ditë drejt globalizmit, e keni pak të shtirë dhe orientimin. Po të ashtë fati... Do atë dy fishe dhe tre fishe ma i shtirë. Po kjo është fati aty në që i konë që në të rashidu. Normal, absolutisht. Do në thamë, kjo është e pashmangshme. Do në thamë, duhet të kemi qarë që për ditë ka një betej për ta, ose një betej, dhe më thamë. Një luft për të fitur. Ashtë një përpjekje për me kemë. Exakt, normalisht. Kjo është një idea. Si u fri spektatorëve që erdhi, kush ishte interesuar? Kryesisht kanë qenë, mund të them, njerëz që të fushës artistike. Ah, normalisht, nara të njerëz. Kuptohet ajo si njerëzit e të tyre strukturave pritëse, më thonë, jam shumë mirënjohës i herë për ftesën drejtorisë për kulturë të Ulqinit, kryes drejtorit, po ashtu edhe nënkryetares të komunës Ulqinit, e cila po atë gjetikohen edhe erdhi edhe muajti edhe një i fjallim shumë transition, ku mes tjera më bëni dhe një sugjerim, të me thanë që shumë mirë ki ba që ke nërtu, ki pru ki gjohë, po mos haro që e gjitha kjo është unë e problemat, fjallë më është buna e grave, të me thanë, të kishe cilësu të dhe ma shumë. Po dëshim që merdim mirë, sepse erdhen artist, erdhen njërës zekon shumë, për me e pa. Nuk e ditë është ajo është atje, është dhe në jetu atë ditë të saj asë atje të ekspozita në kam, po mënoj që në kontaktet që kam pas me kolegë, që kam tërgu punët para dhe pas të me thamë, thamë se o fjallë të tyne, thamë se është një bazë cilën mundë me e zhvillu, me e qumë atë e me thamë tretimit në nëshme, dhe mundë të ekspozoj dhe një hapsira tjera të me thamë. Fatmir, të shi, kjo ishte pjesa e cila kishtë të ndërte për ekspozitën, edhe për ide të uja, mi punët edhe atët që ke dashtit përqosh me anë të pikturave të uja. Por, unë do të pyshte të shi edhe për galerinë. Që keni pas kohët e fundit edhe aktivitetet, kush ka bërë, kush ka bërë më të e për zhurë, kështu e qurën, në aktivitetet që të po, që bënë galeria në 2020. Dhe me thënë, zhurë më në modha ko më s'ka, sepse i tjilë është kalendari. Do kemi një tre momente kyqe, cilat do t'jenë të shëshnume, si me thënë, edhe me disa aktivitetet tjera më shtetëse për artistë të ri, artistë të traditës dhe të eksperimentit. Ndarë në këtë dhe mënyrë, kemi një kalendarë me disa artistë lokal, dhe do veqoj këtu një, së po e thëmë që është është emri, po e loa surprise, një djali ri cili do performoj me një invencion ose një rrisi të tijen, një studim që i ka bëj të shkrimin e aziatike, kërësisht japoneze. Shumë interesante, shumë originale. Êshtë tërësisht originale. Do kemi pastaj Sëtë Kibrahimi, një autor, një autor një qytetë. Pa tjetër. Do kemi një artiste spanjole, e cila bën pjesë në rubrikin e personajit tëftum. Do kemi, aja do vimi një koncept komplet në nëshë nga që me mësu me pa dheri të shi. Ajo ka një tendencë me nërtu një hapsin, brenda hapsirës, me njyra dhe vëllime. Ashtë diska krejtë e veçantë. Krejtë e veçantë, ashtë shumë e njoftën me atelje të Spice, të Vjenc, dhe të Argentinës, të Amerikës Jugore. Pjesë latine, pjesë latine kërësisht.
jeton diku mes Vjencës dhe edhe Spajës, po kështu dhe Shqipnisë. Pastaj do kemi një artist shqiptar amerikan, Lidon Gjergji, i cili do na do ndërtoj një situatë ku do përfshihen shumë element, shumë aktor, do të ketë student, do të ketë artist, do të ketë do të jetë një punë artistiko ekologjike, cila do ketë për epicentër liçenin e Shkodrës. Ai ka ndërtuar një situash një ekspozit e cila merë spunto nga gjenja si dhe shkufitare e liqenit, po ju sa është kjo problemi, po kujdesin në kësaj pasurje e zbehë pastaj këtë situatë, si të ushë një administrativa, reagon, dhe me tha. Edo përfshin shumë, përfshin student, do të ketë takime publike, do të ketë diskutime mes njerëzve të fushave të nëshuaj, një aktivitet shumë i gjonë, dhe me tha. Pra me impact jo vetëm brenda galerisë, po jashtë qytetit, po atë fjallë, o jashtë mujëve të galerisë. Do kemi pastaj një, si të është një rikapitulim, ose një riprurje të gjitha të qmimeve i dramejnë, me vitin. Pra, do bëjmë një rezume se ku jemi me, që me thonë, me gjendjen, me peshen, artit eksperimental dhe tradicë që ka kriju në vite galeria, artit Shkodrës, në fondin e saj, artit bashkohorë, me thonë. Ka disa tjera, me thonë, kemi disa propozime për disa piktore nga Macedonia që mundën në artë. Pra, aktivitet të bëllëshëm, pa 2006. Pa, shkollën, të herë e kemi përlinë, si me thonë, shkollën verore, vjetë të bëmë si eksperiment, si ne të kemi bëhë pikë pra shkollën verore, cila do merët kërësishë si fokusin target grupën, një ka të fmitë e shkollave të filore të vjeqare, ku arti është do përdojë të funksion të edukimit. Qa. Për njërë, kjo është pyetje retorike, por në fakt mund përqenë të bëjt në këtë dojforme. Një shkëtar, një nxënës, një student, po që të dhe i pensionist, pëse duhet vi në galeri dhe pëse duhet i ndjeki këto? Duket pyetje gati, e që ke herë fjallin, duket pyetje idiote, për mu është pyetje idiote, por ama, unë bërej një diçka, i bëj një parantesë, që shpesherë një gjojë edhe, këtë që përjo galeria, shpesher duhet edhe për vendin, një për shpesher duhet vend aty. Galeria mbetet një galeri, si pas një, ka aktivitetet e saj, po dhe vetë punët që ka vetë galeria, janë një mrekulli e cila nuk është asë njëherë e vjetër, nuk mund tjetë kur e vjetër, është gjithmonë. Pra ne e bëjeve pyetjen në mënyrë retorike, pse duhet vinë, për qarësyri duhet vinën, pse duhet andjekin. E kuptoj. Pyetja është krejt me vend, është krejt me vend, edhe është shumë sakt. Pseja, ose gjysa përgjigjës së pses nëllët mërënda traditës qytetit. Unë e shofë nga sa herë që i bëha në ekspozitat, dhe nëmëri pjesëmarës, dhe që i vinë natën e parë, dhe mos natën e parë, është relativisht i malë. I malë, normalisht. Dhe dhe me thonë që me sa kam kuptu, unë nuk nëllë në qytetit tjera. Kja të regën që ka një tingull të fort, dhe me thonë që njërëzit e dojnë dhe e kuptojnë, pra është pjesë identitare, trashikimise, traditëse, e tjerë kështë në rogë. E qytetit artistë po temë? Absolutisht kisha për të thonë, sepse këtu nër 10 veta, po akten 5 që vizatojnë është e pa shmangshme. Se qa vizatojnë, pas taj është marrë betë tjetër. Vizatojnë makina, modele, gjana. Që në qika, në qika këtë shira. Këtë të regon që është një grup njërëzish, pra një që ka një njësit fort me lënë gjurëmin e vetë existencët. Këtë që shumë fort. Qartë, ma. Shumë një. Dhe duke e pas këtë, pastaj vinë me bërë krasimin e botës të mërëndë shme t'yne, ma atë që bjene tjetërë. Vinë me vendosë komunikimin. Qartë. Ose me hetu. Me hetu tjetërë, po me hetu dhe vetë. Nga në artistike e ka fjallë. Pjesa tjetërë, pse duhet vinë, është sepse
Konvojnë edhe semelisht edhe me një përgjithësi që duhet ta kena gjithë se cili për nesh. Pra, jo çdo gjë duhet të na bin institucionet ose duhet me na nërtu situatat jashtë nesh. Pra, dhe ne kena atë detyrimin që me pa me kuptu se qa në ollë fluskën tonë, për sa më të madhe, për ama duhet me nërtu. Duhet me nërtu, duhet me nërtu. Habitat. Duhet me nërtu, është habitat njërë. Po në ollë këto, një dyra tjena koshet për gjena që në ollë këto. Normal. Me thënë, duhet me ardhë, mi pa. Dhe kjo pjesë plotësohet pak nga kuriozitet i njerëzve, pak nga shkollat, pak nga... Edhe krijohet një mendim, krijohet një diskutim pastaj në qytet që unë e hasi për në diskutimet që ose në kafe të zakonshme me njerëz që rrit, e shoh që gjonat kanë novë dhe vazhdojnë të diskutohen. Kjo është pjesa shumë e rëndësishme. Pastaj, pse, një përgjigje tjetër e kësaj pseja është sepse duhet në nërtu dhe i projekcion. Në që se nuk nërtojmë një projekcion, në që se nuk kuptojmë arsyen pse e bëjmë, atyre njës në duhet dhe bëjmë vetëm këtë pas i gjatë tjetër. Exact. Në tha, artët, kryesisht, ashtu si që unë kuptoj. Funksioni dhe gjithdoj institucioni është mundësi me promovu. Mundësi me promovu, jo vetëm njërëzë që vinë këto, po mundësi me promovu qytetit, që do të përkthejet nesër në vëmendje. Vëmendje pastaj përkthejet në interes, interesi përkthejet pastaj në rrethana afrimi, zhvillim kulturor, ekonomik. Eksakt. Dhe me thonë, unë jam shumë i kënaqur për shkak që këtë vit gjeografia e aktiviteteve ka kalu, dhe me thonë, janë të vinë nga jashtë në shkollë. Si do më salloni vjeshë që ishte që... Salloni vjeshë që ishte një smarë e tërzakon që talë dhe 7 vetë, me thonë, ma shumë se e madhe, por që anove, në mund që unë marrë vesh që në vlonë, për shumë nuk ka këndi rio artit, po kësë funksionar. Unë vjen keq, po ideja që vjen mirë për këtu, të më thonë. Ose nuk ka një qytet tjetër marrë vesh që nuk nëllë diçka atil, dhe më përnë. Atëherë, shumë mirë. Ne jemi avantgarde, të më thonë, dhe jemi parësorë të këtë drejtim. Ja ku e kajmë. Ja ku është. Exakt. Dhe... Kjo nuk i bëm gjithë ditë, ka që vetëm si i bëm një. I bëm një po tjetër për të diskutim. Së shkodran pas të që i shkan, edhe pse nuk ka marrë pjesë në këtë organizim, mërë pak nga puna jo dhe bes. Pa tjetër, pa tjetër. Puna ati tjetëri, dhe ati tjetëri, dhe ati tjetëri. Pa tjetër. I dhe nërtojt mi shpatula, dhe normalisht dhe ti e cim gjonët besoj të pak të në këshu. Dhe këshu nërtojt statura e një qyteti, urbane, e themelet vërtetat një qyteti urban të mirë, kulturalisht të zhvilluar. Në tha, lëtë në dasë gjasë, atë natë që kishëm në ekspozitë, kishëm një dramë, një komedi të një grupi artistik nga Tirana, po një ishë interesantë që nëllë qënë për nëllë të një ekspozitë, a shkore, kishë edhe një, exakt. Teatr nga Tirana, dhe me thëtë i... Një nga aktart kërësorë, dhe më thëtë që... Thëtë, ju shkodronë të të keni një veçantë, të... Pse, i thëmë, në porrishim me kafën, përste. Po ju thë... Gjoja parë që thëmë, i thëmë, jam shkodronë. Pa, kër i thëmë, jam shkodronë, këna thëmë, këna sa tonë Shqipinë. Këna e kuptoj dhe shumë mirë, dhe... E nëse identiteti i fort, identitarë të fort, impronte të fort, fuqishmë urbane. Këta është të këtë jashtë. Exakt, exakt. Fatë mirë, falenderoj për punët që pare qëtë, falenderoj dhe për galerina dhe për punën e mirë që i bani bashkë me kolegën të në një ndritin, po pa tjetër në galerina artit shkollë. Falenderoj për intervjusë. Falenderoj. Pra, këtu jemi në kalane Kaninës dhe ma ndesh shikoni dhe Vlorën, është gjiri i Vlorës. Është një kala e madhe, është kala që nuk ngrihen muret kaq lartë si kalaja e Shkodrës, por kalaja është e madhe, kalaja Kaninës. Megjithëse pamja e saj është piktoreske, jashtëzakonshme. Domthonë, duke u parë edhe gjiri i Vlorës, edhe lumi i Vlorës nga të gjitha anët, ajo ka një pozitë zotëruese fantastike, e cila e ka shoqëruar për gjatë gjithë kohës, që nga antikiteti deri në mesjetën e vonë dhe në kohën e sotme. Ka vizitorë, por gjithmonë me atë çfarë paraqit, vizitorët janë të pakt. Megjithatë, ajo që vrejun është se kanë bërë punë jashtëzakonisht të mirë, punën
pastruse punën e domosdoshme që duhet për ta prezantuar mirë një kala. Përshëndetje, miqtë të Spektrum. Siç ju thash edhe në hapje të emisionit, shkova për të bërë vizitën te kështjela ose kalaja e Kaninës, atë vend të mrekullueshëm, pjesë të historisë madhe të Vlorës, të gjitha arealet saj, edhe njëkohësisht pjesë krenarie që ka të bëjnë edhe me identitetin tonë i lirë, që ka të bëjnë me identitetin tonë shqiptar, edhe njëkohësisht edhe me historinë e madhe të luftrave, e cila ajo kala ka parë pikërisht mi gjirin e Vlorës. Mjafton të them që është një balkon i jashtëzakonshëm, është një pjesë ngritur rreth 380 metra në atë që konsiderohet pjesë e rëndësishme e asaj kodre, e cila nga të gjitha anët është e hapur përveç malit të Shusicës, zotron gjirin e Vlorës, përballë saj ka poshtë Aulonën, ka dhe Orikun, dhe përbën atë ansambël të jashtëzakonshëm i cili në fund fundit përcakton edhe atë mrekullitë jashtëzakonshme panoramike që ka Vlora, gjiu i Vlorës. Hedhim syt më përpara, më larg, edhe Shazani edhe Karaburuni, pra kemi të bëjmë me një mrekulli panoramike. Poshtë kalas në jug të saj është pikërisht fshati i Kaninës, i cili është tepruar tani me ato ndërtimet që po shkojnë drejt një si them tash, drejt një shkatrimi panorame, dhe në krahun verior dhe veri lindor është pikërisht lumi i Vlorës. Shkohet bën rruga 3 orë gjysë, 4 orë që shkosh në Vlorë, dhe pastaj Kanina ose kalaja asaj është vetëm 6 km nga Vlora, me një rrugë relativisht mirë, nuk mund të them që është rrugë e keqe, dhe pa tjetër, pa diskutim që mund të kapet nga ana turistike. Unë shkova, unë gjita, dhe vuna re që kalaja ishte e pastruar, më e stabilizuar se sa disa vite më përpara, shumë vite më përpara. E kanë pastruar, e kanë vendosur në eficiencë, dhe njëkohësisht, si gjithë kalat e tjera dhe sitet arkeologjike, ka dhe një bilet, mrena arsyes, ishte një 300 lek, ose 3000 lek, të cilat përbëjnë edhe atë vështirësinë e parë të njerëzve kur duhet ngjiten deri aty dhe t'i paguajnë. Në fakt jemi edhe popull që jemi mësuar mos të paguajmë për kulturën, por në një anë është e kontradikt edhe me atë që duhet paguar realisht trashëgimia, sepse edhe duhet mirëmbajtur, por a shkojnë këto lek pastaj për mirëmbajtjen e saj? Ky është një diskurs tjetër. Gjithsesi, unë ju thash që megjithse ka pjesë janë të në kalane e Kaninës, e cila është me një sipërfaqe prej 3.6 hektarësh, ka një rrethim të bukur, po ta shohësh nga ana e kompozimit. Është ajo pjesa e ngritur që quhet Kulla e Sahatit, me historinë e famshme të saj që do t'ja them në narrativën time më vonë. Janë muret të cilat pretendohet të jenë që fillojnë poshtë në kohën ilirike, e vërtetuar edhe nga Han edhe nga Hasan Çeka, të cilët janë ato, po themi, njerëzit që e kanë vizituar dhe studuar, plus edhe disa njerëz të tjerë. Historia e kalas është shumë e madhe dhe duhet pa tjetër që të kishte edhe një flet guid, si në gjithë vendet e tjera që ta japë një flet. Në qëfëse e duke paguar një 3.000 lekë shtë vjetër, askur gjë nuk është një print i vogël, një flet format i cili t'japi një ojë historie për çdo njeri që paguar atë bilet. Nuk ju duket e arsyshme, kjo ju duket e tepërt, po në fakt kjo flet, si në Shqip, si në anglisht, edhe si ket edhe një guid vogël, flet e shtypur, që s'kushton asgjë, i duhet të dhanë turistit që të paguan biletën. Mirë që edhe e shoqëron dhe nuk e shoqëron, po jepi një flet shoqëruse e cila të ketë atë hartografinë e saj, pjesën historike,
pjesët ku mund të ndalet edhe të vështrojë. Turisti ku janë muret mesetar, ku janë muret antik, ku janë ato ilir. Pra, është e detyrueshme që ta bësh këtë punë. Është një panoramë e jashtëzakonshme, vlen për të bërë dhe fotografira dhe normalisht Kanina ka dhe historinë e madhe të saj. Ka historinë e madhe të saj të atyre mureve që siç ju thash, nisin nga antikiteti, shpeshherë nuk janë të qarta mirë gjërat edhe vetë nga studiuesit, por pastaj ajo që është e vërtetuar është koha e Justinianit dhe njëkohësisht kulmi është pjesa e Bizantinëve dhe pjesa normalisht e Venedikase dhe në fund krejt në 1531-shin është një rindërtim që i ka bërë edhe Sultan Sulejmani. Ka histori të mëdha Kanina, ka histori princash, histori femrash të forta, që unë do t'i lexoj në narrativën time. Ka histori të jashtëzakonshme dhe këto lidhen me panoramën. Pra, një guid e tillë, shoqëruar e tillë, me një histori të tillë dhe me një panoramë fantastike që përkthen të gjithë gjirin e Vlorës, vetë qytetin e Vlorës, që i bën njerëzit të fotografojnë, e bën Kalane Kaninës, të mrekullueshme, sigurisht që e bën edhe të bukur për sa i përket edhe nga ana e guidës historike dhe turistike. Kalaja Kaninës është një pjesë e rëndësishme e monumenteve të kulturës në Vlorë, dhe po ta lidhësh pastaj edhe me Amantian, e cila është në distancë, mund të bësh një vizitë të tillë, të ndalesh në Vlorë, të shkosh të bësh një vizitë te Muzeu i Pavarësisë, për cilën duhet të shpenzoj edhe dy fjalë, të cilën e kanë restauruar, kanë bërë një muze i cili me të vërtet nuk ka ne repert të shumët, janë munduar të vendosin disa reperte, po edhe nuk e ku i gjenë, me thanë të drejten. Me gjithse Vlora ka pasur një nga muzet e para në Shqipëri, ata e din si të pari në Shqipëri, në fakt i pari është në Shkodër, dhe shumë a përpara se i Vlorës. Por në qofë se kanë fjallën si në ko shteti dhe monarkie, a i mund tjeti pari, po Shkodër muzeti ka pasur me franciskanët edhe jezuitët shumë vite ma përpara. Po dhe si qytet i ka filluar të ndërtoj me shfaqet e tij që në vitin 1932. Kështu që nuk du me bëha garë me disë Shkodrës dhe Vlorës, por në këtë pikë, si Shkodra nuk është e konkurushme nga asë kërkush. Por po nalëm të shikë e muzeu. Duhet të shkosh edhe ta vizitosh edhe aty është një tarif për të paguar dhe nuk është e vogël. Por është një muzej cili si pas me bashkia e Vlorës, dhe shteti shqiptar nuk duhet ta lejonte që të ishte me para. Pse? E para nuk ka shumë reperte, po ka shumë histori. Është vend i shumë historie dhe historie të lavdishme që kemi ne. Pra ti shkon atje dhe natyrisht edhe unë shkova, mund të fotografosh edhe mund ta vizitosh. Por, si pas me, pamarsi se bëjnë deklarime për grupet e studentve, grupet e fëmijëve, ose grupet në përgjësi, si pas me, muzeu i Pavarësisë në Vlorë nuk duhet të ketë tarif, duhet të jetë free, për të gjithë. Është muzej cili ka ndjeshmëri të jashtë zakonshme kombëtare, dhe nuk ke pse i ve sado shifër të vogël për ta, si them të shi, për ta bërë atë tjetrin që të hungurojë pak, shqiptarët hungurojnë shumë. Pavarësisht se unë jam që të paguajnë, por nuk jam për të paguar absolutisht në disa muzeet cilat janë pjesë e një krenarie të pa matë. Në këtë pikë, të më thanë, njeri ju vjen e shikon atë muze, dhe pastaj mund të hedhë një sy edhe në për ato që janë rujtur dhe nuk janë rujtur në Aulon, dhe mund të bëj një vizit të mrekullueshme në Orik. Duhet të shkojnë deri në Orikum edhe aty unë do t'jap një emision tjetër prapë për Orikumin, e kam dhënë në një televizion tjetër, për të jap edhe ke televizioni Kopliku, dhe pa tjetër gjitesh pastaj edhe në Kalane e Kaninës. Pra është një guide e mrekullueshme që mund t'a bësh brenda ditës. Është e vërtet që brenda ditës nuk mund marrësh vesh 100% historisë, po kush e di 100% historisë. Kam gjithë jetën që merrem me atë dhe lexoj prapë. Dhe prapë, se historia është një pjesë e cila njeriu, një pjesë filozofike dhe edhe pjesë ideore e njeriu që nuk ngopet kur. Në këtë pikë, them që një vizit në Vlorë, për ata që nuk duhet me pa vetëm lungomaren,
ja vlen të bash te muzeu i pavarësisë, të shofësh, interesohesh për Aulonën dhe njëkohësisht të ngjitesh në kanin dhe të shofësh edhe Urikun. Ku shka dhe ngjeme në ti ditë, mëse ne shef edhe Amantian edhe kjo është një nga gujtat më të mrekullueshme, të mundshme që bëhet për Vlonën dhe kryeveprën e saj të një lartësie prej 380 metrash që është edhe kalaja e kaninës. Përshëndetje, përshëndetje miq të Spektrum. Kjo është kalaja e kaninës. Është porta hyrëse, pikërisht mbi edhe lartësi të madhe të mureve edhe të Sulejmanit, po dhe të Justinianit, që ka qenë edhe sahati, i thonë ora. Ka qenë mbi 15 metra e lartë dhe është një nga ndërtimet e bukura të kalas kaninës. Në fakt, është një kala me 3.6 hektarë si përfaqen, me një murë të mrekullueshëm që i gjithi nuk mund të jetë, sigurisht, nga luftrat, nga koha, nga tërmetet, nga rënimet, por që datonë fillimet e ti që në shekullin e 4 para erës re. Në fakt, ndërtimi Justinianit është në shekullin e 6. Justiniani ka dhe mbi 90 ndërtimet tjera në Shqipëri. Po një nga kryeveprat është edhe kalaja e kaninës. Ajo zotron gjirin e Vlorës dhe është dëshmitare luftrash, është dëshmitare e qytetërimit. Restaurimi i fundit, mas nërtimeve të Justinianit, janë nga Sulejmani. Dhe pastaj, kalaja ka pësuar ato deformimet, jo në kohë, por edhe nga luftat e mëdha që janë bërë. Në fakt është një nga monumentet e kulturës të rëndësishëm në qarkun e Vlorës, që ka filluar të ketë edhe vizitor të shumët. Shof pastrime më të mëdhaja, rregullime më të mëdhaja, por ka nevojë për gërmime, për restaurime nga më të ndryshmet në muret e ndryshëm. Dallohen në thellësinë e tyre shtresat që vijnë nga lashësia, nga antikiteti dhe vazhdojnë në mes jetën e vonë. Ajo zotron lumin e Vlorës, të gjithë zonën që shtrihet në krahun lindor, po themi, nga Ashkuçi, po sidomos në pamjen e mrekullueshme që ka me gjirin e Vlorës. E zotron atë dhe sundon edhe këtu është nisja e qytetërimit qytetit Vlorës, kur qyteti i Vlorës nuk ekzistonte fare, kuptohet që kalaja e kaninës ishte një diçka madhështore. Pranë është fshati i kaninës, që po thuaj ka ndryshuar me ndërtimet e reja të betonit, po atë formë ka që ka pasur edhe dikur. Një nga studiuset dhe një nga njerëzit që i ka bërë nderë Vlorës edhe kalas kaninës është ai që e ka vizituar parë në çdo milimetër të saj dhe që është Damian Komata. Në fakt, ati duhet bërë edhe një farë mënyre nderi për punimin e vitit 1979, i cili është i mrekullueshëm edhe sot e kësaj dite. Duke vazhduar idenë për mi kështjellën e kaninës, mund të them që kjo kështjellë që në shekullin e kaluar ka tërhequr vëmendjen e studiuesve. Por ata janë interesuar më tepër për muret rrethuese e disa prej tyre janë shprehur edhe për lashtësinë e saj. Nga studiuesit e parë që vizituan kështjellën e kaninës ka qenë Lik von Hani ose Hani i famshëm, doktor i Sambert. Ata panë në muret mesjetar të saj edhe bloqe gurësh paralelopiped, të cilat sipas tyre duhet i përkistin një qendër banimi helenik. Më vonë, Bomo, i cili e studion më gjërë kështjellin e kaninës, është i këtij mendimi, dhe më thana i plotëson në mënyrë të jashtëzakonshme idenë e mureve helenik dhe ilir. Në punimin e tia i ka dhënë edhe fotografinë e faqes jashme të murit jugor, i cili ruhet edhe sot. Duke bërë fjalë për qytetet e lire në krajinë e Vlorës, Hasan Ceka shkruan se muret mesjetar të kaninës në shumë pika mbështeten mbi mbeturina muresh antike të përbëra nga gurët e mëdhej paralelopiped, pa i përcaktuar me ullësi dhe pa dhënë ndonjë skicë apo fotografi të tyre. Në këtë fortezë kanë ushtruar aktivitetin e tyre një sër emrash njohur nga historia, si Robert Guiscardi, Bohemundi i Terentit,
despotët e Epirit, Admirali Filip Kinardi, Jovan Komnen Asenin, pasarsi i tij Aleksandri, i pari dinastisë së Kastriotëve, Balsha i dytë, princi serb Merksha Zharković, Gjergj Raniti, Gjergju Sinan Pasha e tjerë. Ndërkohë që krahas burrave të përmendur dhe të fuqishëm të kohës në Kanin kanë vepruar edhe shumë figura femërore të cilat janë bërë tashmë objekt shkrimesh të ndryshme që nisin nga folklori popullor për të mbritur deri në lartësinë e kultivuar nga historia. Një autor modern si e qerem Bej Vlora, i cili citon një kronik anonime normane titulluar Breve Kronika Normana. Sipas saj, gjatë fushatës normane të vitit 1081, kalorësi i shquar i Perëndimit Bohemundi i Tarentit pasi pushtoi Vlorën rrethoi dhe këshillën e Kaninës. Në pamundësi për ta marrë me luftë, njerëzit e tij përdorën një tjetër taktik. Ata e bindën gruan e komandantit bizantin, që për një shpërblim të mirë të vriste të shoqin dhe të hapte portat e fortezës. Gruaja, tradhtare, veproi sipas porosisë dhe u shpërblye për veprën e kryer. Po kur në Vlorë mbriti nga Italia Jugut Robert Guiscardi, i ati i Bohemundit, ngjarjet mori një tjetër rrjedh. Pasi dëgjoi për këtë ngjarje, kalorësi i shquar norman u revoltua nga një vepër e ulët dhe urdhë që gruan tradhtare ta burgosin në manastirin e Zvërnecit. Ky ishte te fundi tragjik i kësaj historie trishte, e cila do të vijonte përsërin Kanin. Dhe vim kështu te historia e dytë, e cila është ndodhia më mbreslënëse dhe njëkohësisht më e dhimbshme e tematikës së sotme. E tillë është ajo që lidhet me një nga zonjat e Kaninës, Maria Frëngun, të cilën jo pa qëllim historiani Plum Xhufi në librin e tij Nga paleologët te muzakët e quan edhe si zonja fatale e Kaninës. Si gruaja e dy burrave të fuqishëm të kohës, Maria do të bëhej autorja kryesore e vrasjeve të tyre, që përbën një kapitull të rëndësishëm të kronikës së Zezë të shekullit 18 në historinë e arborisë mesjetare. Duhet thënë se Maria Frëngu është kunata e despotit Epirit, Mihalit II, dhe për qëllime politike u martua fillimisht me qeveritarin bizantin të Arbrit, Konstantin Habaronin. Pas vdekjes së tij, për të njëjtat motive politike, ajo u martua përsëri, por këtë radhë me mëkëmsin e mbretit Napolit, admiralin Filip Kinardi. Duke i shërbyer qëllimeve ekspansioniste të kunatit të saj, despoti Mihalit II, Maria do të komplotonte dhe të arrinte të eliminonte fizikisht dy burrat e saj. Këta aktivitet dhe tipik bizantin, ajo dhe ushtonte në gjithë talentin e saj pikrisht në kalan e Kaninës, aty ku kishte dhe pronat e saj. Ndërkohë, gratë do të ishin përsëri protagonistet e ngjarjeve që kishin të bënin drejt për drejt me këtë kështjellë. Historia e tretë ka të bëjë me gratë e familjes Balsha. Kështu, pas vrasjes së princit Balsha II në betejën e Savrës në vitin 1385, në Kanin do të zotronte e veja e tij Komnena Muzaka, e quajtur ndryshe dhe zonja e Vlorës. Por vdekja e parakoshme e të shoqit, njëri që kishte marrë përsipër të bashkonte Arbërin, do ta sillte Komnenën në krye të një zotrimi të rëndësishëm strategjik që ishte i pazakont për rolin e një gruaje. Gjithsesi, kjo gjë duhet parë dhe në kushtet e kohës kur rreziku Osman në Ballkan kërcënonte Adriatikun. Në këtë kontekst dhe përpjekjet e saj për të gjetur zotrime, një princ apo t'i vënë ato në mbrojtjen e Venedikut dështuan. Pikrisht në këtë kohë, Vlora nisi të kërcënohej nga ky pushtim. Ajo do të disë dhe në krye të principatës do të vijë e bija, princesha Rugina Balsha, e përmendur në folklorin popullor, një lloj, pothuaj një lloj si Rozafa dhe Argjeroja, por ndryshe nga ato, Rugina është një personazh i mirëfillt historik. Ajo qëndroi në krye të zotrimeve të Vlorës në vitet 1415-1417, por Rugina nuk pati fat të mbronte zotrimet e saj nga sulmi osman. Pasi dështoi në përpjekjet për t'ia dorëzuar principatën Venedikut, ajo u largua në ekzil. Një natë e errët, pasi doli nga kështjella e Kaninës, Rugina kaloi përgjatë shpatave të malit të Shashicës dhe mori rrugën drejt Himarës për t'u vendosur përfundimisht në Korfus, ku dhe vdiq me dëshpërinë. Edhe sot në Vlorë, përgjatë shpatave të malit të Shashicës, Lungarës dhe Majës së Llogaras, ruhet një toponim i dendur që lidhet me shtektimin e tragjik dhe të dhimbshëm të saj. Emra të tillë si Shkëmbi, Përroja apo Burimi i Ruginës kanë qenë një lëndë e pasur etnografike, e mbledhur dhe publikuar prej kohësh nga studiuesit të kësaj fushe. Ndërkohë që emri i historisë së fundit që lidhet me figurat femërore në Kanin është padyshim ai Donika Aranitit, bijës së princit të Gjergj Aranitit, njëri prej herojve të qendreshës anti-osmane të shekullit të 15. Në ditët e sotme, historia aludon se dasma e saj u zhvillua në Kanin, atje ku Gjergj Araniti kishte selin. Kështjella e Kaninës ngrihet me një kodër prej 380 metra të lartë në pjesën juglindore të qytetit Vlorës.
Arkeologët e kanë përcaktuar si një fortecë me karakter mbrojtës, që shërbente qysh në antikitet bashkësisë ilire të Amantëve, me një sipërfaqe prej 3.5 hektar dhe rrethuar me mure që i përkasin teknikave, stileve dhe kohëve të ndryshme, kështjella ishte aftë të strehonte njerëz dhe mjete të konsiderueshme. Qëllimi i saj ishte kontrolli me gjirin e Vlorës, fushat bregdetare dhe luginën e poshtme të lumit Shushica. Këtë rol ajo e luajti dhe gjatë shekut të fundit, kur në vitet 90 prej saj u largua i fundmit në repart i ushtrisë shqiptare. Kështjella e Kaninës mbetet e sot një nga destinacionet e preferuara të turizmit historik dhe kulturor në Vlorë. Nuk mund të kuptohet Vlora pa Kaninën dhe anasjetët Kanina pa Vlorën.